吃了会还能活，也要看。Pasca Santo. Dona? Cacá. Kshura mole porat kui kalion. Kshura porat kui koko koko. Val halli opost. Ali mole porat mi dista burit. Me kasti kalion e diun. Po bëse tonë, më konë 50 e le njëri i harënë se këto pore, unë e di pëse i kalonë. Ma shërë, ma i pushtër, ma pisë. I kalonë të më më provoku mua në i thmitamin, më s'po dale pja vidhi, pa. A ju në trajnë unë, më njërë se me hujë se du. Buke krype zamër, rënaj, që shtua më të hujë se du. Unë e një me mi lypi i lypi, a më i lypi halal. Më dhoshtë, falim njërë mësë, më dhoshtë. Kur falë më sikur, shë qaqë. Që shë kalonë të? Pas të këshyri kur të vjenë, mas i e poshë që ka pore, e kom jetë mi thonë, gjome një 2-3 mjera të këshyri shka përë. Ja t'i të. Më unë e në menë shka përë thonë. As 3 eurës mje. E di unë e këshë shështaj. A më tash mas i e poshë, tash dhe me kësitë sa që e s'kom rranë. Edhe u kry. Rranë, rranë, rranë. Një rranë shpa përës i shki shka i thonë. Jo ka, në mërë i shto për hëpë për mjë kullëm shëtë se e ka gjujtë fëmija dëpin, e ka gjujtë dëpin e hëpë shko më rinjo shëtë për Allah hiri se me e ta me asin. O shko për duk në majmuna? Që? Me hëpë, ik rruj për të vroj. Sa mërë majmuna qësh? Ik. Ha? Mo mërë më së gjumë shëtë për... Lio pa një. Mo mërë se shko... Hëpin kullë ma unë. Mo mërë se shko... Ja për duk në kitër unë? Të boba i verratë shko vaj mora të hongë dreshti vjesë. Të u për plastikit. Paloj pak dreshti e hongërt, mos më zbani gore. Por zotin zmime të plastikit për u blinë halo. Të hongë shikir anët jo, ku ke e? Unë sa pa dritë s'kam dollë, leke një shena, aaa, e ka hongër dreshti. Unë e farkudre të lypë më të bushë aty. Po më ledhe keqë në të katonë, ty ju shë. A në shkata që atë punë e kanë. Pse? A vdo dhe ti? Juuu, bështë të nga për shpeto najtë. Me sot të najtë hishtë dishka. Jam të ushu, kam shku dhe vishë të më rinjë shëtë pëse jam të shku të këtë. Pse sot u nejtë? Se di diska dyqysh, më në tënë dyqysh. Pse? S'me pas me shku në i kave në. Kush? Unë jam të shku në shërë që do më arë me mu hadë. Ju për shërë? Kam shku mi blejt do boreka, do sajnë se më thanë. Pse ka fëtë gatun gruja? Ha? Ja po gatun. Gatun po patë më shku në dosëm. Po e më tha... Vënu me të nërejsh buke të asë jo, më thoi jo të thashe jo atë, dhe jo këni, jo atë. Tha shkoj një marë do boreka të sene. Merë mi muet dy me mish. Edhe një gurë. Jo ma, aja ta shemi një kanë rejsh, nëjse në ashtë. Hajt, apo vjen ti? Ku me shku unë? Në shëherë, apë do morë? As njëtë se kam shëherë me shku. Se? Unë thash që të ka, di ka në poshim me shku. Ku? Poshim. Po në poshim jam mërë, të duk nosh jam, unë e poshit mund ka morë, pashë që të lezet. O, ti i rishje, ty me tjek pi asfalt, pi shtera, me qit në asfalt, për vit borë tja, pet këthejsh. Aja, nisë mua në ku dreshje, honë, me mujtë me do Ki po thëm ti? Por zotë jasë, nuk kamin se i kam pos do harxhimit, kalzoa se e patën një dosëm atat manikjes, e atë nuk patëm shore do harxhimi, jo kam të orë, jo asë... A së martoj ka e pashku ti aty, ja? Po, tash të mesh njeri dhondre të mesh që shkua. Ja, se koritësh. Po, e nuk... Ma, se të të njujem për burt mirë. Hajt, po shuva, po. Gjomi një 3.000 euro, pe pashtu, pe. Qysh? Një 3.000 euro. Se kam. 3.000. Ja, se kam 3.000, ba cabit. 3.000 janë shumë. So e ki? 3.000 mja lyp, 3.000 mja lyp. As në mërgjimtar nuk të kohar, a një vaj që shtanë televizor atë në aeroport, tha ka morë tha me 2.000 euro. Ba cabit, nuk zvje kush me 3.000 euro ashtu. U shuva unë, hajt. Vale, këni njës më bëtë të reca dhe ju. Kush? Ju. Va. Jo, Bacabiv, nuk i na bëtë të reca, po i na bëtë meshëm edhe natash. O? Po, zëtë, pisë i kina morë gratë me veti, na i kanë qelë sujtë gratë, Kallu me t'ju. Kallu me t'ju. Gjo, a mi jam i 3.000 se i ki. Pasha zotës i kam. Oj, kiti. O, nuk i kam, pasha zotës i kam. Se po bom bje rejshum. Se më të bom arbje rejshum, që. Shme s'pët vje more buri plak, ashtë 20 vjetë si ki. Po, që i pas në janë 7-0, që me rizë 0 ki bëllë. Ho. Që i bë 20-0 na... Nuk kam, ba cabi, pasha. 20-0 të buri, kapi, si jam dërë. Kapi mërë se... Jo, mërë, jam për ma shumë se 20-0 t'ja 40, pe ebe që të shapuji të si kropë të këqia jemë. O, jam të shku mjau mërri, ata të mivë jam të shku mjau mërri të upinë mësë. A mi se ki? Pasha zotës kam. Shte më ta morë ftyren në një kejtë shia, këto që i ki, bore. Tja, kujtë se, a ju të kujtë se onë të baj bërë rrenshën për 3.000 euro? Tja? Po. Po
ti as dreqës është pa i kecët. Nuk kam bacabib me post, ti kisha vonë që shti kam vonë të në herët. Qëtë gumi, kur e rëdhe? Ha? A e gjithë që tu? Ha? Që tu? Po? Jam të tonë. Po? Mi për shkollëm. Ja, ja, jem të shku, mi jam rejtë. A kesë me moj ka vramë që në ty, hitë. Ha, moj është ka ki. E, që tu e kështë post jo këtë kur e rëdhe? Pa nuk kam marak me këshyron tje di këtë mërkaun. Nuk jam marak me këshyron e hiq, në kështu së m'intereson, po pa hiri kër e ka, pa kër pishë, një trush, po orë ka 500, ka 500. Ja, ja, nëse unë s'kam gjepa hiq, që s'ka gjepa kjo gjepa. Mrena i kish, dy, dy, dy. E po thune kam të mojtë porre t'injes këto? Po, po i posh, i po. Ja ti, ato t'ua qenë, po, që po rren, po thun s'kam. Shë kjo e syzëm? A mi tre mjera. Shë kjo e syzëm? Shë. Unë jam nënë që pasa bibi. Valë hapë. Eee, nuk kam. Hajtë. Hama ka pak e bani tuat, pasa bibi. A? Fë. Ka. A, po të mërën. Ani tha, unë jam nënë që. Unë e poshë kej që i nëzire pi okli stini në Gjepantullo. Aj mua, kur i di unë këtë sanë. Kur i këmë thonë unë atina më ti, ketë nështë ajë rruj nërësjet latë unë i nunki. Dan edhe 5 porës jamë. Ajë po bëhët mu më më kalëzu, dhe e po që farpisi. Shka ju thashë në fillim? Ajë thashë që si e, të retëm. Ajë porë ko, zamër s'ko. Unë porë s'ko, zamër në kom qëka që. Usë unë më ushtonë për kur gjo. E ku ku nuk. Mirë, Shukët Martinit nështës. Unë s'kom kësi shukë, unë i kom prëvës të akit. Penzionira. Hajde boqës, hajde bërë. Hajde. Mirë, si ju ka prëzëti. Më do këtë mirë, që kjo shpija. E, jo djema, përshkoni, pa të merën një topë dhe luni që të nga para barë. Okej? Okay? Hajde boqës, hajde mirë, si ju ka prëzëti. O, bidabib, që shië? Qera, ha? E mirë? Mirë. Shna shrat? Mirë, bo. A po lovash? Ju, bu ka pak. Qështu, saba, po njemi bocit. Një, dë, tre. Shëqë, shëqë, zotit, mirë, ko kështë? Kjo është burimi, vlovi. E mirë, shëqë. Kjo është asoni, edhe këto, kjo vlovi jemi. Ajni mirë? Mirë, bëba, mirë. Ajni shnash? Mirë, ka dash zotit. Qështu pa kërcëni? Po i po shkujmë një fardurë. Po qa me bobac, kryzore shnetën e, pas që tjerat vinë e shkojnë. Po bas, pruve shneta po lypë me hongën, po shë me bo. Ani, so. Ani. Ju, si spil një bocit, po mjenë shumë keq, po ka hini a, që shini a shokt Martinit, a? Po, baca bib, na jemi shokt Martinit edhe jemi prej, kemi ardhë prej zisën për shenë pak. Ani, me vlazni, ani. Me shiju Kosovën, me ani. Shiju vendlindjen tonë. Edhe tham t'ja t'ja bojmë juve një vizitë. Mirë e pas një bo, hajde bocët. A ka bëjrëm? Hajde shkëm bëjrëm, a shpja e mos qëllë gjë. Hajde bocët. Ju prifte mora, fa e kjerën të. Hajde bacë.
Hajde, s'ke nga borë, se mëra në njërë. Hajde, hajde. Hajde, shtu. S'po i mëra në bëtë zabiba? A? Mëra në. Jë për mëra në shëmë hi. Së dhe zërbë jashtë, të këshmi pire ka një soka. O, e ripostë, shtu jashtë në borë, ma mirë. Jo, a që, non stop, mëra në rënë. A, në bëtë zabiba. Tu, o, e rikusovë, së është maj mirë. Mëra në vëllaj jo, se së... Jo, thësh pak zëtë, adë në shta në këshë që në isok të tofta. Ishim flat dit pak. A një mirë jo? Mirë, bëtë. A një shnash? Mirë, bëtë, mirë, ka dorë zotë. A mund dullë të amunarë ta? Pa i tybe që kërë ka dalë. A vlaznini, të treta? Pona, të tre vlaznini. Ani, ani, shëqyr. Kështu po shikini që i pas një ranët mirë, bëtë. Po mirë, bëtë, qa me bëtë qështu, gërbet, të punum. Me njerë, si ki. Po qa me bëtë, po me njerës, bëtë, qa me bëtë, qa me bëtë. Halal i ku. Pali minirë. Po ti që shi vetë? Mirë. Mirë, ma se plakë që shtë hojde pojde. Ja, nuk po plakë është heqë. Nuk po ta lenë ty heqë, në rinija të siri, si këmi pas 20 vjetë. E, vallohi, po, që me bon, ta që shtu më më karo, më ka shkirë rrëta që të më kësë, meta, edhe unë një më konë në Zhvicër. Po? Për para, mati. Po? Po, e këm pas një vlohi, kam halo ato, më skurë. E, aj, këtu e reshin, holkje, së ka teshin. E dyqim që të kënë bilotën e unë zërë ho hakë për ta, e që shtu që sene e quva në Zhvicër, e lash në vend temin, unë e rrë dhe këtu, i rrë dhe për pak, të mila bobe në unë në tërë, mjeta me ta. Pa në bëtë sabinë është të njëmanë edhe vlovi, mas e ki qitë një ashtë vlovi. Që dhe vlovi? Po që të vlovin që ki qitë në Zhvicër? A i për bëgjënok, po. A, bëgjënakve, ju njëmanë. Mu e... A dhe ma lau ka pak sa mësë më të erbusë, që të sa një, a, po gjënokit vetë që tri herë jarë në vërë në shpijin, po nej, se sa më rëndësi, kjo se s'kam qef me full kesh për vlo. Pak që di, po, se si cili këtu në Kosovë e ka dikon jashtë dhe dikon që i del krau, si cili vërë një dhe familjes. Po dhe po do qëllojnë që shtu të mire, do qëllojnë pisa, shë ki me botash, ani bacani. Në ashta, si kesh, po, se nuk e kam zanot me vetë, adin po. Në është asë për i shpunë bocit, për shka këni orda, qysha, mësi këni hupu, në asë me diva, lë, si më pësu o bacu në kështu, edhi, që të më karonë lukë të tundë. Jo, baca bib, na, direkt i mi ardhë të ti. Ha? Të ti direkt i mi ardhë. Ha? Të ti i mi ardhë direkt, une me këta dy vlasni, të ti direkt i mi ardhë. Pse o bacu në spyrë një, unë mësë këni gabu shpinë, që në qëre. Mas ju ka bërgj nëj kush nëj sen, unë për veti bërgj kujna si kam isham kanë holti. Po mendoj që edhe na ty t'kemi diçka bërgj. Ja, po se për men, a? Po mendoj që edhe na ty t'kemi diçka bërgj. Oj, bas, me dijen tam, jo, në sërpju një. Baca bibat kujtoa ty e në kohën e Jugoslavijës, do më thonë në shtri, Maribor. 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 Po, Maribor ka pas, plët që unë po t'kallëzit drejt tash, në me lozër me përmene, dhebës. Unë shumë vevë këmë një mu. Po së kom qeftë me përmene kështu. A për më më qitë në ullë, Maribor, po, t'kuj në e një, shukajem një baba ju. Po, Zabib, na jemi të Ramadan mujit nga Vrësalci. Në është ta, po t'kujtohet Ramadan mujit. A i neve në ka kalëzu që keni nejtë, do më thonë, kohët gatë bashkë. U shtrija? Në shtri, në Maribor. Edhe neve në kalonë amanet që kur të rritemi me këshyrë, mi gjënë bibë, si kur bobën tonë. Falimirë shumë, botë. E për këtë arsye jemi orë në këto. Mira ju rritë bobës ju edhe juve, paska botë gjemë halolla, që s'pe harrej kanë të mirën. A bon me ditë të basë shfar të mire, shka këni ardhë jo më mosës? Po baca bib, na masi jemi rritë edhe na, jemi të punu në Zvicër. A Zvicër i rja? Zvicër jemi, kemi një ato salon tonin, kemi menu baca bib një shpi më të bon. Shpi? Po, baca bib, një shpi. Po që shumë për Ramadoni? Miro, baca bib. A, mirë. Miro, shka dash zoti, miro. A, ka rëk pishnija? Pa i tibe, baca bib, kështo, që shiko vjeta pet, miro, shti fu. A, va, po të kalzitrej. U pënzionu veç. Tash po më kujtuhet. A, po të kujtuhet, tash? E, po më shësh për kupet kres, po të kalzitrej. Bash, këna fjet me të, me një pavilen, me një, ka i mërë një vesh që si po të kalëzit drejt, i njërë që në komë, shumë.
intereson s'di pse. E unë gjithë të qysh. E kom pas jaran qatë shumë odhim ke, e lom shavetin keq, e ati na jashti shakon lege në ujtë vëk, janë nëzisha, se i na konë kësi që na qitë shimë manevra me bo. Po e kini pas edhe një kotë mirë o Bacabibe, dhe aja kosë harruat. Bashku lojshëm, shpesh e kom fërku shpinën, për të kalëzit drejtë. Bashkë na fjekë, bashkë na hongër. Ka një herë, kur ajo vënejke, këtë në shtritë, se dini jo tri, u kryke buka, unë jalon shatë temën. Se se los kisha qef me lanun, amë unë e këmbo veç për shpyrë temin. Kur s'me ka morë menja që një dit, a i këmë më këthit mirën, po dajmë këmë thonë dhe një vlovit temë, si Martinit i thamë, o, biru, bëllet mirën gjujë në deti se ka ku shë këthet. Që, unë atëherë, ku e këmë ditë që i vjerani që shtu, po, do më thonë mirë të kaka. Mirë është dhe amanetin a këna mja që deri në fundë Bacabibe. Që qëre e ka lo këtë lyrë, thënë këtu, Në këtu e ko, një lërë. Jo, si. Se këni pojë. Ja, se këna. Nëjsi. Nëjsi. Okej, okej. Nëjsi, nëjsi. Se këna pojë, Bacabibe, në shtë dhe në kemi arru. Jo, jëmë vesh në katrikë. Ndo e shti. Tani, qësë për pakarë qërë jashtë shmitë? Mirë, Bacabibe, mirë ty be, po, mirë, nuk oke. Shpi i tha ta, më loj basë qëre, ta shpi bjesë si më kojtë, po aty u kalëzaj. U kuqonë të në unë të krisë, nuk po kam bocit, një ministrimi aqin. Unë e mos përpunë shumë. Pasa ne vojë parë në dhe pakë? Gjemë ti kam, punujnë shkretit armira që është i mojë, i dyti lynë, po, shpjapin porët, që 6 mujë se më kanë dhënë porët, e qështu. Po, mërën si shnësh jena, burë që s'kjena, Rahat jena, unë stut nga që më thirë dikush të dyrë që më lipë bërgja në i sanë, apo që është dule. Kryt për pjetë e mojë shah për pjetë, adi nuk kom kësi parteloshe, se po shëtë dhe po kanë, këtu në Kosovë kanë më rinjë shumë, po valohi, jo bashkë me njërë, se këtu në Kosovë mi bo 200-300 euro me njërë, nuk bo, me punu 50 vjetë. E ata kur ti thesh të dyrë zdolin, a unë e dalë bocit, ku të më thesh dalë, stut nga që Jo, pesho, Bacabibe, pesho. Që ti dore e komo, ba, pesho një vetë, që shtu? A një Bacabibe se e mirat këthejet. Pesho ti edhe që po thunë, nuk i ki bërq, po pesho që të pas kanë ty bërq njerës. Bërq, qëre bërq moralë më kanë. Po. Se s'kom pas, unë e kështu me dhonë, të ditë. Po unë, në takotin tamë, ju më nuk ju një mund njerës me së ku mujtë, shka unë morë për mije, që për shamë dhe rastën e babes ju, tash po më kujtuat shumë mirë. Po e në ka qëtë direkt e te, Bacabibe. Po më kujtuat shumë mirë e di një malazes, do është i mirë, o dhe ato thejtë për mosit. Tinza, unë ja ku më kapë dërën, tash në me lozëm, s'po kalëzë shka i bunë ati, e ta ka për më dytë tani. E ku gjo së ku ndim, ka mujtë ajmë mi mu, pa që? Po i këtë Po, Bacabibe, që a me bërë? Temi ju ka dhëgë t'i shka. Unë një marak në bivirje. Po? Po, marak, jem pëse bivirje unë... Nga ka dhëgë dhe atëherën edhe kur i shikon në shtona ka dhëgë që i ki doshtë dhe atëherë bivirje. E, atëherë e shkon, në të farë vokët i do kusë, i thëjshin. Tash edhe tash i thëjshin. E unë një mangupë këtu. Kom marak se bivirje o për mangupë. E ja du fërt mustis të Hitlerit bivirje. Po që shtu për kur s'po ta mundësi me boni? A që shtu për kojnë, a? Mështu që të Hitlerit? Unë jam këmë gjithë. Aha, okej. Po, që e ndome, adim? Po. E, dajmë ju më konë marak në to kur së në bona, zhikë më kam jetë të njëtën, po shkëm e bonë. Me një koli, u bo që shtu, tu i gromi një kërë me koli, aj, unë e graje, e po koli, vishë por, tërë, kërë, në më shumë e bonë, po, mërën si shnësh jam. Adim, që e kërësu? Po, Këto gjërët elementare, po, ba, si shpi kjer... për ja... shumë, një mloj nër kry. Ja, ke dhe kjerë jo një vuj. Po, ja, po, dhe është, po, është e nevojshme, po shpi është ma e nevojshme. Tejnë market së në shkën pakër tash. Që është të ka orë kuat të nasë, dhja dinim kësut. Kofë, po të kanë zi dresë në del me pisë. Po, e pom që këto më vërtit për 2 minuta për 10 qënë kjerën. Po, ne e homë këtu, po të kanë zi. Na nuk e zhalitë. Ja, na këna po të kanë zi bosit se Jo më rallu, edhe po herë po kish, herë po kojë. Jo, mirje, Bacabibe, mirje, vëllë, kemojt vetën mirë. Valoj, bocit, për kallë të dhe. Se t'ishëm ka gjithë kove të funit, qështë jam të kojë, vëllë, ku t'ja njësi me kish?
Po dhe dergëzimi dhe të kujtuon ato të mirat. Qështë jëmë të kishë, ndeni farlojmë, shkujnë në temë, pëse. Po, po. Pa në që shë ki edhe i ki pas shoshnina, për shoshnina nuk të kanë harruë. E unë jëmë kona në luftë, bas luftë në e fullët. Veteran jëmë. Po. Që të një që në 7 herë, minë në 10 që ma jopin. A, një pime një kom drejtë punë. E këpa ta qeli trafik, shë që ashtë smukë, ka kikerike, po. Ajaj, ma pëse. Po sa vojtë ka të dyto, Bazabib? Aloj, bac. Mi pas, edhe një 10 mjerën mi dash. Që? Mirë është tojnë. 10 mjero? A? 10 mjero ka të dytë? Një 10 mjero, një paqo, bac. Një paqë më me dhonë, është mirë. Edhe kësha izolu kreshpinë edhe, po kom qef, po t'kallë dhe drejtë. Gjemve mi au bo se cilët banjë në mrena në su. Po. A di më smedonë në koridorë se më shtuvën me zveti. Kështu thash? Borem. Kosovë, Bekan. Shkapë edhe, qëto, po që ome se do më nalonë këtu në Kosovë dhe më smë mujtë më këthy më në Zvicër heq. Edhe so keni me nëjtë pushim? Po edhe një 2-3 dit, o bacavi. Ani, bacavi. Një 2-3 dit. Ani, mirja këni bo, që këni orë. Une pik të këshyri edhe saj kom që të som kanë metë. Sot ki isho bo ami, hajtë. Edhe të shtene kismet me isholla është me hajrë. Isholla, bac, isholla e mështë nash e nuk kem që ragoj dhe vë qëtë shpije. Që qëtu i kje 8.000 euro, bacabib. 10, 10, thash. Bacabib, qëtu i kom edhe për poshe më këthi për rrugë, qëto som pi jep kret. A ki mjetë, bat, ka mjetë ju di shka nëjse në kamit? Ka mjetë, ta të përshimit, po vishme. Ku ki me shku në poshe më, bat? Ki me shku në e ka? Po, ka në me shku, bacabib, po. A, që shka në më të bu? E une që 2 vjetë që më shku së banomi? Mërë me shka më këti. Bacabib, po do këti kim letë ti për shpi, ti apovsh hajrin, na manetin e babes e kemi krye. Po. Edhe të edhe njerë faliminerës që i ki dalë në dim. Me bërë gjakina një në qitë. Faliminerës e... Me bërë gjakina. Neve, apo në epte iz? Ja, rej më bas, rej. Po në epte iz, ja në shkullë. Ja, po shkullë. A të një me shkullë e kanë ditë, ja? Jo, bacabib, jo, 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 po shkullë. Tash edhe kada du të më bogati, për me marë rrugë. Alla, unë. Na kemi ardhë dhe mi ju vizitu juve. Falim njërë shumë. Shqy që ju kena juve, bas, ju që e një jashtë, më smukon ju një vas, qasë në honë. Shqyër Ju na keni mojt para lufte, gjatë luftës, edhe mas luftës halo për namoni, që ka që këshipo zemrën, vizut ju pagu se nësë mundë. Paliminere s'piteje, Bacabib. Na! Po, po, po. Mirë së një bojna, veç keq, Ani, Bacabib. Mos prit një kurpi njëve. Me takot, që shtë buke krype zemrë, që ki me bo, bat? Na po qomi edhe nështë ajzatet me adjallin të duqoni, atë i ka blejt soka nështë rrugës i monë, misë edhe pak i nga zhegite, po qomi në paliminere s'Bacabib. Ani, bat. Ana, ona po të përshëndesim. Ja, po të të përshëndesim. Po do të mos më lëso edhe nxehtë, mos më lëni dikon çtë energjie te. Ja, ja, mos tani. Ja po ju mësonë. I gazepet jam. Shumë faleminderit Bacabib. Ti çfarë? Ky është Bentley Bacabib. E pas ka germën e por tamën b. Po, po, biba, po. Bentley, ja? Po, po biçena Bacabib. I mirë, i mirë, të mirë janë këta shumë. Ja, po Bacabib. I diun e këtë morkat. Po kada kada njerë shpijen me bon kryesorja. Aj, qëtë nja? Kryesorja me bon shpijen. Po, po. Po, ajo, qëtë po. Shpija për një gjumë mu, po. Po, po, vesh një gjumë me bon të tëse. Po, jo, e të... Kiri, vëlla, unë në kiri ju më konë dajmë marak. BMW ati ka marak, që BMW tu ka ka? Po, që kjo është BMW, po të sabi, kjo është BMW Alpine, është? Sa kushtit kjo? Po, ma pak se një shpijo, po të sabi. Po, a? Po, ma pak se një shpij. Po dhe po vesh ku ka e mirë, vëllë. E mirë është, e mirë. A, benzina dizel? Jo, është dizel, Bacabib, kjo është BMW Alpine, është. Këto janë veçanta, janë... Po të këshyë, për mërana. Po, Bacabib, që shja, po. A, pa, pa, pa. A, ba, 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 ba. A, është ka të ka film, film. E këzë o fshë, Bac. Faleminderit, o, Bac. Marak jam tu. Po të kalëzit, kalëzit edhe më herë. Forti du, forti du. Këj gjip një, Kjo është gjepa, se kishmi dalë Bacabib pak më shëtit, po na imi edhe pak për gute, dhe të mi kryo dhe da pune më bogati që shto për me shku në zvica, se kishmi dalë edhe me gjithë që kishmi dalë pak mi adhon një qiro që të... Ja, dhe basur... Na përkaton pak mi përkaton Bacabib. Së me lo shpijin vetë, se sëmë këto asë grot, asë kërkush, kanë shku ndalë, së më të kalë zëva. Po. Se po, vëna nuk shatë dorë me gjithë qef, dimi grot. Ani Bacabib, Bacabib ti, apo na ebë izën, faliminerës, na vjen mirë që ku kështë Edhe me shnetë mirë, në amanetin e babes e krytëm, tani po marrëm i kadal-kadal në rrugë. Ani bas. A që po në gjemë, a po shkojmë kadal-kadal? Po shkojmë kadal-kadal. Ani bas, falim njerë shumë. Bacabib, na prapë po ecim. Ani bas.
Faleminderit e ti, mos harro, fillojë shtëpisë ndreçe. Inshallah sa më shpejt hinë në shtëpi. Po, kismet, inshallah jam shnash. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Burim, hajde, po shkojmë. Po. Po bas, po, çe. Po. Për mirë zoti paraqet ju dhon. Shkojmë. Faleminderit. Shumë faleminderit. Po, batavi ditën e mirë. Çka bëve ku na e cilët ke? Ke Jonja është batavi. Po e cilët pi juve? Po Jonja jam jo është batavi. Po ma lakmia pse? Shpëtonia Jonja, halaliku. Po, e Jonja po. Apo mashe. Kam dashit. Bimvi. Hajt, shit. Ti ai gore po bon batavi. Ju valloj për Mekën. Pa, ti sa kushton kjo batabib? Pasha zotin për e me. Kjo është 8.000 franga, batabib? A? Qka po do me blik? Kjo është 8.000 franga? Me pare, bas, që është me shka. Me cilat pare? Me pare të mija. Me pare tua? Ta mi pu. Pas po do me thonë me pare të mija që ti dhash për shpi? A për mi përmenda? Po jo, batabib, jo. Me bas mi përmen mi dhoa, tash vet mi përmen mi sëpe hup njerën. Batabib, nat... Babën se kini pas qështu. Baba ju po t'kallë dhe drejt, kure ka dhoni dishka kur, s'ket që tërkush ka full për ta, e kur s'ka... Bile me bo mi thonë, i ka ordërën e unë që ke kytë jarë ke morë, që li vdu kuraj, kur së me ke ditë që ka bo ku ka dhoni, hollë ki qirët kanë kallëzu për ta. Goni pak bo... O, batabim qashtu është edhe na qashtu për këtë punë kemi... As po ma sheta? Ani mas ma sheq, dash me kallëzu, i kuna i, dash me arriti fti barlaki në Ramadonit, bobes ju. Edhe ndoshim e quen amanit dhe bobes ju në ven. Edhe qatë si bep që ju mbon që ja ku mështu jetin, falë ma krej. Ani dhe bacavim më se përmeni që ne na kemi ordhë amanitin më të krypë, se pe përmena ashtu? Po më shtini, bas, po më ndzirni me zërë fjollin, falë ma krej. Kon me ta falë? Bivin. A, ty pësa ku më lutat vlojt, ama, blema, kurs më ka ble. Për i nuk të vlojit tem. Vishë mësë mund me që u krytë, kur mësë mund me shku asë ndekë, asë ndodhë, asë kërkonë... Djema, diqa buhëm. Falë ma. Se ko njëtë monal nga. Pja la unë së në unë në bakë. Pja jopë mi, pja jopë mi edhe të jemi... Unë e kom qëpë me që u plumë gëndaj në fundë. Do në mëna qenë dy gojzi. Që po, batabib, mere edhe... Po, e turit njëra, edhe ja po shajrin edhe me kërtri, edhe shpijen, mos e harro shpijen nesja. Për me për ma falja? Po, për ta falmi, batabib. Ha, zhët i kur, mos ju hu. Shkojmë, hajte ma shmirë. Falë mirë shumë. O, bat, me që dhe t'i shka? Batabib, ka nash mirë se na shku, batabib. Ja po fshajnë edhe me kërën, me shpijen. Ani, shkoj një mirë, e i gjohë një mirë atje. Se lëmë babës, mi bënë e për qokë për mundë. Shumë faleminderit, batabib, ka nash mirë, e shqyë që i mirë. Ej, kësi? O, bat, lëllë, se më moj pa u përshëndetë edhe njëherë. Lëllë, për qofi. Ani, batabib. Se valla për meritejshë. Ani, batabib. E ma qofi. Halal të kërë, bat. Faleminderit, edhe ti ja pofsh hajrin. Qësh me të ganu unë? Ajde, batabib, qësh me të ganu? Ajde, batabib, se në shkum, qësh me të ganu e? Graj pa regjistrim heq. Ja, bas, mojë në ashtu. Hajde, ditën e mire, bas. Ahe, sa? A, shkum, batabib, ditën e mire, kalan shkumje. Hanë, hanë. Kalim njerë shumë, hej. Ditën e mire. Ha. Ka, kështu. E, qështu, kanë thonë. Rënë drejt, se zëtë këma. Unë e këmë qëlluj drejt. Nila me posë, pasonin s'kom, o zamën e modak. Pshë, u që thash bujra me ato të e në bërë, a shpiju. E fitua bimë vjenë, edhe ju ka lëzuar në fillim. Thash me hinkin e hi, tone, me dole është tijë. Kanë hinën tërë, dullin të lakë, me bërë. E, ha bimë, he ma fi. Kaka. E, në fokë, që në fokë. Për nuk në foka, më si për nësë në fokë. Va. Shëra mërë? Hebi! Qështu? Kur pe tha Martini të ne, o t'i gjoj. Me rëndësirë me ditë ju me mujtë e s'po me rëverë. Qërët? Vishë me 20 euro kesh në gjep. Në shtashti u buna me BMW Alpine, këta honë kësha lëqëkën. Me mosticit Hitlerë që shukëm pas qef bashkë. Gjithëherë edhe me 20.000 euro. Tak! Uha, bib, hëma fi, qështu?
I meqëm një, për t'ka dhej. Shalla se marrë vetën në sysh. Kënë shumë tash. Alla. Po? Po, Habibi. Qysh? Po, a? Ku jeni ndonë? Po? Po që të shpia Martinit? Po që? Pret nëm që aty, une kismetin. Po? Po me kërtju, me kërtju. Hajde. Hajde, falim njërë tëmë. E mëra, bim, mëra, bim. E mëra, bim, mëra, bim. Të këmë shazëm. Eshtë. Të këmë shafis lëjnë. Po e ty bella një 2-3 ditë më kam e. A? Një 2-3 ditë. Ani shish kalove? Mirë. Atë mirë, lec mund kanë mjel, më kanë shkatrur po të kalzoj. Po ai shame bom, Martina, shame bom. Po ato nga tjeta. Vllaz. Ta vllaznit, po. Ani koshë me ymër, koshë me ymër. Vllaznit me këta me. Respekt. Po. Ani hadi tim ta pim kaq. Jo nuk kemi shok kaq. Jo, Martin, vallaj Martin nuk kemi shok. Çe të kerrë dikush kaq. Do bonjoni nervoz. Kush ka bonë? Nuk ka të kemi këta madi kush nervoz. Çe të gatan. Martin nuk ka bonjoni nervoz. Pse a ke këtë po të pun nga ikona shka? Po, Martin, i shkon këtu njoj katunit juve, i shkon me një bëbëtem atëherë në nushtri. Baba më kalon një amanet, më ja kry, do përdo në më ja kry një amanet. A qëpëm të bëmë shqit më habet ullë, dikuna, shkëm të tonë rrim? Po jo, Martin, jo, se s'ka më dhe ko, s'ka më dhe ko. Shka ashtu? O, më ka që baba të një habi bajraktari. A ko habi bajraktari qëtë në shpijen, qëtë habi bajraktari kë me plisin e balë. Habib Bajraktari? Po, Habib Bajraktari, në babës... Fol. Martin, ja kemi babës, ja krytëm qatë amanetin. Qëfar amanetin ashtu? Po, ja prënëm da pare për me njës një shpi. A vezënje, se tash me të mështu, mosës hinë e mrejna. Valla, këtë e kësha pi për me njës, u shumë ka bo nervaz. Vish pak, vërat se... Në turin njëra. Edhe, ja prënëm amanetin, ja krytëm, më thonë, ja prënëm da pare me njës një shpi, se s'ke shpi. Po, Leo Burgjit... Vesh pak, a ke Habib Bajraktari një kapush bardh, a ke një pak si i vogël kapush zi që shto se une? Fe, ja, me kapush bardh. Me kapush bardh e kish pas, do më thonë, me tesha kat, kapush bardh. Ja, Habib Bajraktari, ku janë konoshtore ata dy bashkë me babën tanë? Maribor. Maribor janë konë. Bashkë janë konë, Maribor edhe kish pak... Vesh pak, ja. Habib Bajraktari, se po thuti kapush bardh, u konë Zagreb u konoshtore. Ajo vllavi jem. Jo, gabim. Perat, nën ka doli herë. Habib Bajraktari, kapuç borën, ti shakat është vllavi jem. U kon në Zagreb u kon ushtor. E Habib Bajraktari që po kallzon ti ai ka dit, u kon i kapuç zi, ai u kon në Maribor u kon ushtor. Po i burshka i to thon. E shka po futi jo pa atina? I ke dhon por më mëru shtëpi? 20.000 euro për shtëpi. Ore leçe, shtëpin. Po dhe isha i mara Mëna këli BMW, a? Ha! Baca bibi jeme ku ka. Nuk e di mëna këli BMW, se ka po BMW, e tu ka për BMW, si rriqen, o burë. Si rriqen, o ka për BMW. Mosë më thuj se ta ka morë dhe BMW-n. Edhe BMW-n, ja falem. Ku për di e shkena pas e bo? Pa pas ka morë ftyre. Nuk ka. A i tha, jam one... Habib Bajraktari në manetin e babës e kretëm. Ajt ka rejt, ajt ka mashtru Habib Bajraktari, është këpë, kjo është Mijabib, kjo është vlovjem, është rëndës, është mashtrus, o dëla vërgji, kjo asë për njerë, së ta dit. Eu... A ta dit i ble për njerë? Po jo që far njerë, o burë veç dhe kjo klimen, ja këto, ja këto, ja këto, si të në lupke ma shumë. Tash nuk me di, tash a shpi, tash apo dojmë shpi dukatit me anreq. Vaj e ka shpin më të mirë se unë e mërë pasha, zot. Djema, dili se në pas ka do një farpune, dili.
Mu me mgu, vish mos më shqit se ka thonën e. Kam thonën e. Po. Mu me mgu, shko një merat bëndele. Nuk jelena. Jo, mi njerë, jo, pa njerë, në pas ka të radhu. Shko merja se asë për njerë. Djema. Hajde, djema. Hajde, si buri fort. Si je. Kjo është a zonë, kjo borimi, Martin. Ajni mirë, ajni lutë. Lazë, kjo është një shok i e uni. Jemi, do të thonë, Zvicër. Rim, hajm, pim. Punojm bashk. Po jena shok që nishin vjet e u kam dhimbje se ju pasa mashtruar një far plak, më kanë thënë se i keni dhënë pore për shtëpi, e keni dhënë edhe kjerë thënë amur. Sa ajo është marak BMW-ja fort. Po, shumë ish marak. Pasha zotë ju ka mashtruar. Po ta bërem, a? Egzosti Hasan, a? Pasha zotën berat ju ka mashtruar. Mu me mgu vish më së mëshqit të me thonë, tha Martini. Jo. Mu me mgu, këtha e heja merë njëse si odin për njerë. Jo, na minjeran përshkojmë, minjeran përshkojmë, djema, hajde na punit pra. Hajde. Martin. Kalof që mirë, mos ka dhëzënë si ju kam thonë në. Jo, hesa problema. Hypnin kjerë me mgu mushka njësa hora se aj nuk e odin për njerë. Ja. Po, ka bo. O, hape bajraktari! O, hape gjati! A i këtu? O, hape gjati! E, hongra. Hej, më gjëgjem? Hape bajraktari! Eshtu, jenë të thyrë dhe gjem. Me i ka shtia, o, hape bajraktari! Del ti, thuj, nuk kam biba këtu. Okay. Hajtë e mërë. Më pëndohë që këtë që ka punë nuk është t'jarë dhe i rajë mirë. O, të djallë, a është baba këtu? Baba ka thonë nuk ka këtë. Nuk është tu? Jo. Shumërë nuk është tu, pre me pëndohë shumë t'alla vergjim. Shumë. I malë. O, do këtë cinko, po. Që kjerë këtu, po thëtë këtë djallë nuk është baba këtu. Ma takshimi, sora, hajtë takshimi. Që edhe qërë, koka? Ja, ka morë me kje. Qërë, koka në edhe parët i pas kalon këtu. Ah, kur të punon me halal, njërësën të onës o ta merë kërkush. Djema, edhe qërë si koka këtu, po vazhdojmë na ikim minë në sasë armë. Hajde! I hapi bajraktori që në bukë. Pepe! Ashtu? Po, ashtu. A i thosë që këtu? Po. Mi, ashtu këtë një, hajtë ju. Po! Ku më kiri? Ku më bivija? Ne? E më rabi, më rabi. E më rabi pisi. E më rabi dola vërgjia, më rabi qivjash, mëre. Më rabi qivjash, mëre. Më rabi pushtër, mëre. Kaka, pleshni. Së për dje morë, mëre. Të me posë marifet, marifet, të me posë i lëv. Tani. Tani jam moj vesit burë. E kajt një dajbe ka korit borën. Tybe mojta lakmi, mojta i mëtë, shajt lakmuva. Merdhen pahirin a bërë. Ashtu, rrash mjollë. Tybe ta i patën fojt, me full drejt. Sa ta i hapi bajraktorin, për me unë hapi bajraktorin. Vje babën një sen, fillimi poshë që jenë të doshtë me thonë me full kitë për hapi pëqetër. E nështë ta mërë më konë burë i mirë i shkreti që, roshën e pjangu në dhati i metë pa kërë i shkreti pa kërë gjo. I kjeqë që i kanë thonë më së cilu, më së të rohë, për e se 40 ditë prapë shkënë, e unë jëmë qaj. Tybe, thashe, më thëshin marë i bërë, boba. Një dy tre erë ju thashë, jo një më konë Zagrepës, jam lyta shti shpejt e shpejt që shdionë, e hangrën. Sa u gëzua, thashë, oh. Kështë jam qaj Habibi. Dhe shë bona me shpi, ka e nëmë 20 mjera që fa shpije. Shpija Martinit pja lyjën. Nëse ka lyjë vetë.
Ka, kam jeta, pa BMW, pa pare, pa kur gjo heq, qështu është kur punojsh me dalavere, me qivija. Ata e rifat nuk kanë punu me dalavere, me qivija si ti, oj lëp, o kalli, me njërë si kanë bon. Qështu me të në, 20.000, bilistu 20.000, di kësha morë hëpë shkullo, po ta me halal, halal i shu. E ti, mut, i pushtet, pis, qështu kur të mënurës me dalavere, me qivija, jetash. Edhe ketë morë në vesh, edhe din, bo. Kjojmë dalaverzije i poshtër, edhe ata tash morë në vesh, ka që shkujnë, kalëtojnë për mua, i sholla se nëzatet në të farë pikisën tem, se së në boj. Së në boj kur gjithë më kalëzën prolla, jo pëse ashtu, pëse kështu. Eu, Habib, eu, po, dajmë qivijash je kon, qivijash je, qivijash dhe me dek, e të rëmë drejt që të rëmë.